Ngjarja e papresidentë të 8 janarit, ku një pjesë e Partisë Demokratike u përleshën me pjesën tjetër, nuk do të harrohet kollaj. Ju mbasi do të çuditeni, por ajo ditë gjatë janarit nuk ka përfunduar ende. Në çfarë kuptimi? Ua themi ne. Kam shumë nevojë që të shaj, nuk mund të duroj në të shpatë këtu, absolutisht jam të duroj në shpatë! Jo këtu, se kom 24 orë, si rajtërrujt, bithën të ujtë këtu, marrë dhe shtë ajo, e si kom shelë sajt, asë i sekund! Masë, Bilal! Bova ki, e ma qiti gjumin e kretarit, kom për të shkraj! Masë, Bilal! Ma ke së doktori! Pa problem, fare. Mos i bëjgje, për mu, do futem unë mikse rave. Shiko si janë si viktima, ka një muj pa ngrën. Loni, dhja një këti për ndërë, se ka zemër dhe mërë, se ti ishte për mu, u kisha mbajtë, u kisha bëjtë. Sekretar të lutëm, kam nevoj të dalë, duhet të shkoj të luje flokët, duhet të bëjmë manikyr, pedikyr, gjithë shka që është në bëshë, nuk mundë e ma. Jam dakord. Ulezan. Jam dakord, po gridat. E kupton që në qofë se Delga ajo ka mundësi që për 34 sekundat të qyën kanibalet e Berishës, e kupton ti që apo do po, po? Nuk mendoj së është e vërtet, sepse ne i kemi zbythur barbarët, i shëndruam në kone, me bombla, me shkopin, i masakrua. Me leje? Dakord jam, po qështja është se ne i sot është data 5 këshu shkurë. E, do t'i fi o të sizë, do t'i fi! Qështja është se është data 5 shkurë edhe kena tonë ta ditë të hongër kështu që i thonë pizza, në ka shku kolesteroli 600 duhet me dalë për këtu. Ke shumë të drejtë, ne duhet të dalim të gjithë që këtu bojës, right now, duhet të dalim që të gjithë. Okej, me që keni këtë dëshirë për të dalim right now, unë dhem dalim. Dalim, okej, hajde, ku po shkonim, ju lutem shumë, ku po shkonim. Dalim. Hajde një këtë ju lutem grupi, fokus. Po na zhjohet dhe aji tani, edhe hajde maje kjo qeka si që e në stani tani, ju lutem shumë tani monot. Puna është se kemi vetëm një problem të vogël për të dalë jashtë, më kuptoni? Problemi është që ai që na ka bërë portën tonë, rastësisht ka bërë portën dhe Chelsea e ka marrë me vete dhe tani mund tjetë nga Kanadaja aty afër. Atër. Dhe do një javë të që të vjeri. Të dashur njësha dhe pëtës, unë propozoj që ta shqelmojmë derën, sepse ne jemi tre burat fort. Jam dakord. Mund ta shelmoj. Jam dakord, po. Jo, duhet më llogarisë edhe mos sepse un jam femër. Prit një sekond se çështja është se skemi ato kokat e dashit. Tash s'ka, nuk e bajm dot. Po mirë, nuk ka mundësi jeni njëri nga ju burrat këtu, nuk ka marrë ndonjë diçka të fortë me veten? Nuk e ka një diçka të fortë që ti bie edhe ta thyjmë derën? Kam një propozim. Të dashur njëshat e PD-s. Propozoj. Bravo. Duke qenë se kryetari është një gjumë të thellë, ai nuk zgjohet gjithsesi. Them të kapim kryetarin nga duar nga këmbët. Dhe ta përdorim si trap të madhë dhe të shkojmë para mbrapa, hu, dhe ta godasim tek dera me kryetarën, pow, ta apet dera me kryetarën. Me kryetarën, e kuptohë. Atere, ju lutëm, më falë, sekretarë. Më falë, vetëm humor nuk është kësë alian, vetëm humor nuk është. Sekretarë, se tha grida që duhet një gja e fort. Qeshtja është se unë kam të forta nga dy poezi, po nuk e di është moment. E di si dhja, si dhja bëj me këtës. O, gjekë pa në kasë. Shumir, ne e kemi një mundësit, që porta përveç Chelsea-t, ka pasur dhe një kod që mund të hapet. Po këtët nga kishë të thënë në sekretarë. A të kod e di vetëm kretarë. Po këtët nga kishë të thënë në sekretarë u kërë, ja një sekundë se mre mund të që. Shumir. Kretarë, o kërë, kretarë, o kretarë.
Që i kalon epiket gjatë rrirë. Atër të përvojmë beteja sa po ka filluar përvoje? Fute me shkronja, me shkronja. Je shkronja. Dakor, dakor. Ha, del? Përvoje? A, ta marrë drejtë, dojnë nej tjetër. Dojnë atje. Përvoje mos më nxirë në Instagram, mos më nxirë në Instagram. Në... Shqyqyrë, nuk u hapë. Ma... Nuk hapet, pra nuk është ashtu. E tjeta! Ua, sa kone i papar që jam prit. Largoni, shiko si hapet dera. Rreth lamurit të përbashkar, me një të mërër një Salian. O, Salian, se na uzjuan këta si, për Salian tani pëtë të shumë. Zoti sekreta, a mund të aprovojon me atë poezin time të fort? Se mbase... E hap të qepë. Ka totalisht të drejt, mund të aprovoj. Ka dhe kështë shansin e betë. Ka stila ashtu, nga që Jack Marka i ka gjithmonë gjetje poezit e ti? Po. Absolutisht po. Më lërë se e ka me vojice. Me vojice. Se ka me dhe emocion, e? O, Jack Marka. Jack Marka. Titulli, qeshtja ashtë. Marka. Jack Marka. Gjinset apo të binë ty ta mamë? Jack Marka. Apo të binë të mamë, apo të binë të mamë. Gjek marë, kaj. Shifar numri i patë e aman se aman. Apo të binë të mamë, apo të binë të mamë. Provoje, hapet apo jo? Ja. Vetë që nuk u hapë, me këtë poezi unë bëllë dhe siguria që ka sipër. Ani kjo është e të mershme, ju lutem shumë. Am falin! E gjeta. 17 0 5 20 17. E hapi! Sanjani! Sekretar, qarë këtë numra? 17 0 5 20 17, qarë këtë? 17 maj 2017, dita jo! A, dita juj? Unë distancohem. Jo, kesh kuptuar, Gjek Markaj. Gjek Markaj. Ishe dita kur u bë marvesha me Ramën. Mos e përmend Ramën, dore dhe. Jo.